Këto fanella po i veshin për herë të fundit. Futbolistët e klubit të parë Deshanas të futbolit i morën të reja si dhurat nga një klub me nam botëror. Ato zyrtaresh do të nisin garat me veshje sportive të Juventusit. Ky donacion u mundësuan nga kontingenti italian i KFOR-it. Shpresoj që ju kur t'i veshni këtu do t'a keni një entuziazm edhe më të madh, pastaj do të mund të na kujtoni edhe neve që jemi këtu së bashku me ju. Mirë po, edhe Deshanasët nuk i lan pa dhurat italianët. Kemi vendosë një mimjoje të pasashme të andajme dhe klubit futbolit Juventus. Realizimin e ëndrrës për të luajtur futboll nuk e patën të lehtë këto vajza. Shpis, gjithë më kanë thonë që gjithë i kumë prish senet edhe më kanë thonë le futbolin se futbolin jo për djeme jo për qika. Pikërisht këto të lashe ndikuan që të fitojnë donacionin nga KFOR-i. Ka qenë prekë se ku i kom të regu si për hirtë të parë në komunit tonë luin femrat futboll. Ajo e ka shty dhe thotë me i përkra edhe ka qenë pyetja që ka kanë nevoj. Megjithatë, trajneri i klubit të femrave Deçani, Abdullah Lata, i thot se vetëm këto veshje sportive nuk mjaftojnë. Ai thot se për stërvitjen e këtyre 22 vajzave ka nevojë për topa dhe për transportin e tyre në ushtrime.